20 familje të lagjas ndocmazi dole në protestën paralajmëruese kundër vendimit të gjykatave të Shkodrës dhe urdhrit të ekzekutimit nga përbarimi për lirimin e 4000 metër katrorëve pronë në zonën e ish ndërmarrës gjeologjike, e cila sipas vendimit të gjykatës i përket familjes Kujgjia. Ata shprehen se nuk do lëshojmë shtëpitë, të cilat i kanë ndërtuar në këtë zonë tash 20 vite. Ta i bëjnë thirrje qeverisë të ndërhyjë, pasi ata nuk do lëshojnë shtëpitë e tyre edhe nëse do u duhet të vdesin. Na vjen letra e na çojnë në gjyq se del toka huaj. Mas i kena nërtu gjitha nërtimet, kena kryu një jetes, kena shkri që kena pas ma shpirti, se këto ka qenë ekonomia jonë. Si s'na erdi një autoritari i pushtetit ose qeverisën këtë vend të ke familje, të këta i zetë familje, më u konsultu me ne e këtu, këto fjallët mija me një zhua ata, edhe të ne. Nuk ka vetëm korupcion, asë një pronar nuk eksiston. Letë qohet zdo një zhu si qytetit Shkodrës, vinë të zevzeka, në gjeologi edhe të më thonë pse na ke rajtë se ka pas filan pronar. A e kam ble? A është dhe? E kam ble, dikush edhe ka zonë për zotën atë nësë që e kanë zonë, e kam ble. Dokument, privat, ma ka lanë, po i ka i e shtetit, nuk na duhet gjo. Na dim që i dhëtë qenërojmë sa kena mësi. Jina shumë të venosëm që këpëri këtu na nuk dalim. Të tanë vetë ne kanë me nëzjarë, masit nëzjarë. Në dekon tanë me pleqë, me fmi, me gra, me burra, kusha është këtu. Bunësisht edhe me tanë ka kena, me fore, me fis të tanë, i tu i kena, me datën 14 në presim me në ardhë. Të vinë ata edhe nëzjarën i tu dekon të tanë vetë. Banorët hedhin akuzë dhe ndaj ish kryetarës e kuvendit Topadë dhe ish ministrit ekonomisë Rulli, por edhe ndaj gjykatave të Shkodrës. Tu fshihet Nikolin Kujgjia, shefi departamentit 8 vjetë, i departamentit Partisë Demokratike, 8 vjetë me rralë. Se kur fshihet mërëna, ata e dinë ata në skenë, ka dalë Nikolin Kujgjia. Me çdo dokument që është bërë deri më sot është i falsifikuar. Kena nxjerr letrën se ka është firma e falsifikuar, përsëri e ka mohuar mbas një viti e ka mohuar edhe notari firmë. Po e merrni Nikolin Kujgjia me Gens Rulin me vulat e Gensit e Josefinës me rall. Izabela Radovani, gjyqtarja shkallës Por në Shkodër, ka marrë vendime gjithnjë kundra të na mohu çdo drejt që mund çikoni qytetar. Gjithashtu edhe në apel e njëjta gjë na ka ndodhur. Për dy vite me radhë banorët e kësaj zone janë përballur me gjykatat dhe me përmbaruesit dhe policinë lidhe me këtë pronë e cila një ndryshe se ish ndërmarrja gjeologjike e Shkodrës.